një sirenë e të cilën të cilën uji e ka hudhur në në plazh. Po. It's a beautiful lovely day. Përshëndetje për vlogun Party People. Kthehuni të gjithë. For the vlog. Fal më pak se nuk më jam mush këtë llapë që vetë. I love this place. Këqyreni sa është ora. Ora është 2 e gjys. Jam të tentu me na e qu deri në 3. Se që atëherë vjen Bonarti me marrë edhe me shku në aeroport. We are going to Ibiza. Kisha dashtë më konë pak më excited me thonë që të po jam të dek për gjumë. Nuk e di pse menova që është ide ma e mirë mos me flajt hiq. S'ka me najt shumë atjane. Ka më ardhë shpejt të snoja. O drita vogël. Në gjendja. S'ban mi fol natën nëse është nervoz. Oh, Leko. Hey. Say hi to the vlog, bre. Hi to the vlog, bre. Kila është e Po s'ki me pi se ki me flajt. Oder das Aufladen ist an Bord nicht erlaubt. Strictly prohibited. Cruising altitude Lufthansa Austrian Service. Where the fuck are we going? Pizza. Po fal më pak se nuk më jam mush këtë llapë që vetë. Jo, të do të me fol. Jo, do është me fol pej që tashit dhe. Për ndryshe në të tem jemi me jetën edhe leka se s'po du m'ja u tesh me mëngjes. Veç Bonartit ja tesh e shlirë me mëngjes. Lek, përshëndet e vlogun. Attention, do not inflate your life jacket needed, as it includes important safety information. Kom flajt dhe që tash me aeroport. Hello, New York. Kemi mri, guys. Ma në fund. Vrena nga bikinat që kom mri, jam në vill. Që kjo është dhoma jonë, është pak messy se e kom qelë që aty koferin. Qëto janë shtiklat e mia. Edhe që që shdo këtë villa poshtë, kom ja u bo një tur, po jo sot, se jam shumë e lodhën. Që kjo është po ashtu pamje nga villa. Plani është me ja fut gjumë qëtash edhe me dalë mramje. Kemi me shku në Pacha, Pasha or whatever. Mm, kemi me ngu Marko Karolën sonte për herë 100 e ngoj, po Bonartit i pëlqen shumë edhe sa herë të shtaj duhet me shku që aty. Nesër hopefully qohna në gjendje të mirë edhe ja u bëj një tur të villës. Edhe ju japi pak ma shumë energji nga vetja se sot. Që tash veç me bo një tush edhe I'm gonna sleep. Para se më ra me flajt, po ju tregoj qa ku marrë me vete se jam të e shpras koferen. Um, nuk e di që e të bo të shumë ma ka njerë. Ka marrë pak më shumë sene se sa që ka nevojë, si çdo herë tjetër. Po jam tregoj do sene që janë ma fun. Pyjama e këse s'keni nevojë me pa, se boring. E kam marrë që të fun. Kam marrë qëto pantolla që nuk e di qysh kam i kombinu nëse veç i veshin. Po, janë shumë të bukura, janë kështu sipër. Këqyreni. Tepër e bukur. E kam marrë që të fustan, nëse veç dalim diku në natë. Kam marrë shorca të farmerkës. Edhe që kjo është qështu si bralette. E kam marrë që të fustan është i shkurt edhe e ka ngjyrën tepër të bukur. Kam marrë që të Lace top tjetër. This one, this one. Që fustani baby boo është tepër i bukur. Jam tu folë me të vogël se krejt janë tu flajt. Kom marrë qëto dyjat janë me mongë të gjata. Edhe e kom edhe qëtë fustan. Edhe ky është sequin tepër i bukur. Është me mongë të gjata, pak see-through, nuk e di që jam për qatë pjesë. Ama e ka shpinën krejt qelun dhe tepër bukur. Andej kom marrë bikini. Kom marrë qëto të kaltërtat, qëto të vjollcat janë me xixa, qëto tjerat janë si të farmerkës. Qëto janë shumë të mira kur ta mu rrezit nalt edhe mos me të met kështu vija. Qëto i kom pas edhe herën e kaluar që u kon Ibiza. E di që i kom do paton ato, po janë ashtu um, asi bikina që kom qef gjithë kam e marrë se më pëlqen që shumë rinë edhe janë të thjeshta. Për ndryshe këtu kemi me najt 5 natë. I kom marrë qëto të pembet, qëto tjerat të varna me të pembe, me lule. Edhe paka shumë qëto janë senet që i kom marrë. I kam edhe do tjera kështu majica të thjeshta, po për me dalë kryesisht janë qëto. Okej, qëto shumë ka du për një me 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 flajt pak. See you later. We are ready to party. Sonte I just wanna have fun. Jam vesh krejt thjesht. Chill. Çfarë super drita. Tash jemi tu nis për club. I'm so excited, si jam dalë këgja mate. Edhe herën e kaluar më na pat pëlqy shumë, e di që kom kënaqur edhe sonte. Kështu tani hanëm. The fuck This is Leka YouTube. Say hi Lek. Hi, uh, Festa Vloggers. Keni me pa shumë shpesh gjatë këtyre ditëve Leka. Shpresoj me vetëdije. Sorry. Festën që ma vlogës e kam një Lek, si po ja kalon deri tash, është pyetja. Me për fansat e festës e kam një mesazh. Jo, bre, fansa, s'kam qef, suportuesit. Qa me thonë? Po, për momentin jam pa fjalë. Çfarë vysti Stantin asfalt, ej. Hello Festa uh, Vloggers. Mirë, po kalojmë, s'ka në jo update, çka i po thonë. Po di, vallai, po sa dush, po. Nuk kam fjalë, sa ju Festi Stantin asfalt, ej. Ha? A do është me se i kopër për Po, ama. Po, Një javë që ullët atë që dhe në kohë po vallai me klipu sa djem ja. Vesh për vlog. Të vlogu që super natë. Për bez vlog, Ibiza, kjo është jeta. Ja vlen çdo vet. Ja vlen, dy herë. Ka një 5 natë. Kjo është gjendja, guys, nëse ju intereson. Kam nevojë me Qa? pushu kom. Jo më qu këgja mirë grase me që shkom najtë dje deri në 6. It's a beautiful lovely day. Plani është që tash me shku në plazh. Po, dje kom thonë që kom ja bo një tur. Deri tash villa bo um, kërsh. Po, pja u kallëzoj at least oborin. Mas pari, tepër nice, që është krejt gjelbrem. Veç këshërën e pak po ma jap vibe-in si ajo uh, villa në Puglia që jemi kon. Për ndryshe është shumë nxehtë. Qërën e bre sa nice. Qysh e kena krejt për rreth. Që kjo është the entrance. Nuk e di a ka me ma hek YouTube-i vetëm për shkak muzikës, hopefully not. Qërën e sa nice është kjo pjesë. Unë mas najës të mu do kështë sa shumë interesant. Këtu e kemi pjesën e bazenit. Qëtu është banarti të Na bo gati do fruta, I think. Wow, çfarë disponime me mëngjes. Një me salata tropikale. Qëtu është një farë si salon që nuk po shfrytëzohet, se jemi tu nejt non stop jashtë. Kuzhina, ngjitemi pak lart. Po po m'doket dje u pas ma tregu mërone që të dhomë, qa më jau tregu prap. Shyqyr more zot që eksiston klima. Oh, yes. Nuk e keni iden sa nice u kom prom, jam knaq. Definitivisht nuk ka si Ibiza për që si lloj naja. Jam të funksionu në slow motion sot pak. Ju është shpak shtash se është dhe shumë rëndë. Po, hajde, let's go. Dangerous, that girl is so dangerous. That girl is a bad girl. Nuk ka për për kim dana, po kupton se ku jena kon për rama dhe ku janë tani këta. Së s'ki kërkon. Është e vërtet. Kime një vend një orë nëse tjetër. A që shto dyat? Sark. Nuk na unë shua lanë me Londër. Ne kemi një hike të lehtë, po që tash ju tregoj pse ja vlen. A po mënësh? Mere pak vlogun për sipër, hajde. Edhe është Ama unë ta maj peshkirin. Sa fort që qaj kush jeton që aty para me no. Ama këta peshkirin ta maj unë. Festa Shoqaj drejt hikingut. Vazhdojmë. Shikoni miq, jo vetëm influencer, por edhe edhe sportiste. Kja. Qka quajmë tokë të bekuar. Se jam vlen hikingu. Fucking hell, ej. Ti nuk e di se sa shumë gabove. Ku po shkon moj? Me pamje. Ti me pamje. Një poz e nënave me gisht kështu, ka deti, bravo. Ti nuk e di se sa shumë gabove. Ti nuk e di se sa shumë e vazhdove. Tërin, tin, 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 tin. Çfar vene, ej. Hajde bej mos e të pra. Veç për këtë plazh ja vlen tonë ky munem. Hajde bej, vazhdojmë. We are here. Shikoni një siren të cilën të cilën uji e ka hudhur në në plazh. Ndim ta kthejmë në ujë. Hajde dhe hajde pak. Ha? Mul? Jo se sa i e heka zallë. Quti. Ma nice po doket. Prej krejt villës qëtu e kom ndriçimin ma të mirën. S'kom vlog gjatë ditës, se nejse, mas plazhës, actually. E kom shiju ditën e sotit shumë edhe dashta pak me pushu. Që tash jemi të dal edhe this is my look. Ngjyra aty ju dok pak si e portokall, po është ma e kuqe. në realitet. Edhe i kam qëto shtikla. Në fakt janë si papuqa. Janë të pembe. Sonte jemi të dalë në Old Town edhe jemi të dalë tepër vonë, është ora 11 tash. S'di a kena me gjetë naj bar a diçka qel, po let's see. Butat e para i ke pos me kremberi dhe fasol. Mos ka fon. Ah, përshtatë ngjyrat sonte. Shkare këto pjata. Lek. Kërkoje këto. For the vlog. Ej. Njerëzit jetu i dëshpru. Merë, më në kërkoj një herë. Hajde një. Ja. Haj mirë. Ekstrem. Po, a? Po shumë shije edhe që kjo pasta. E çfarë që ajo e bardha? Këtu nga ideja mos me qysh shka është çapo. Bys me e Ej, kërkoj do, me të vozat. Ej, S'kam vlog djetën ditën. Jam kone dekt. Sorry. Kam thonë që kam me vlog çdo ditë, po nuk më isha. Dje vendosa me ja bo vetës pushim, kam flajt në plazh të në ditën, do më thonë veç kemi hongër me një restoran që u konë që aty, u konë tepër nice. Edhe ja kom fut gjumë me njëherë. Tepër kisha pas nevojë me pushu se edhe par prom dolëm edhe kemi met deri ka në 4 mëngjes. E do me thonë që dy natë jam konë pa gjumë, dje thash, you know what, sot është dita jam veç me chill. Së është që kemi bu naj sen, kemi najt në vilë, në mramje. Janë tranu ata poshtë. Dje, it was a chill day, a sot është komplet different story. Sonte kemi me shku në Circoloco. Kur jam konë par vjet për bjen, u pata knaq tepër. Pëlqen ashtu që është open air, kemi me shku prej sunset time. Ditën jemi të najt në vilë, që tash ka du me dalë poshtë, veç e bona një tush. Edhe ky është plani për sot. Sa me në që kena me me sonte? Niggas on the ride till the wheels fall off. I'ma drive. Tuna, Philadelphia, majonez, sriracha e përzime edhe me dy bu atë dy çfarë shije. Edhe kjo mund të më funksionojë. Largohu lek më shpejt. Jam tu hekuros për momentin, veç është që kjo se kisha dek. Sot është e vetmja ditë që unë muj mi kry qëto fustana edhe si kom bajt për pa lidhje deri këto, kështu që të sakrifikoj the fun. Kisha dashtë më konë shtrit që atje të urësit, po it's not that easy, si që shdoket kur veç e sheni do foto të kuruara në Instagram. Që kjo është the setting, është në villi, again. A din atë vendin që ma ke bon në Como? Deri sot më ka full. Këshyre mos je që tash taman. Edhe apo do këtë drita na i qysh, më rri pak në vend mandej ece. Një përshëndetje për vlogun Party People. Kthehuni të gjithë. iPad. Edhe tu na m'ja nis me editu mandej. Po ashtu më dhim në kryt. Vanarti ka shku me na marrë hamburgera. Qaj hamburger më doket ka më kthy n'jetë, mezi si jam ka pres me hongër. Do me thonë jam kthy prej najës dhe jam konë qaq unt. Të isha në 5 mëngjesit mu qu me i bo do makarona. Oh shit, do me thonë ora 3 është. Hajde mo, Vanart. Thanks. Mirë për tokët. Shërë në restoranin sonte. Së ngelor as mi u tregu që kom vesh të më gut. Sa nice restorane. Shumë. Da Tepër vëshërë. i bukur, edhe mbrana. O, a jam i fort, dhe. Po. Që këqyri shtatë që të mos që kështu. Sa shumë sane, pa. Ama ju. Lazane, me shtoku me marrë. Pakeri me lobster prawns. Hello, eko. Hi. Ani veç mere xhiron se duhet m'ja u tregu veshin tani dhe i sa tuna. Qa ja ka mërzi me xhiru që të i do me thonë o rej. Kurve mos ma jep mo. Çka ndodhi? Që? Si reporter mi, atë këtë i restoran unë të i njek me kamerë, sene, të ja moj mikrofonin kështu live. Është për main, se cili qa do nuk pra. Është atë mira po do kom pjata. Prawns and calamari Thank you. and baby squid and courgette. Okay? A di qa si mën? Atë mira? Pa, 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 pa. Forta, po. Jetë, sa mirë po të bjen drita që atë. A u pëlqej? Qa ba? Pasta me scampi dhe lobster. Apo edhe Qarë diçka. pasta? Paccheri. E, edhe... Me qa dhe lobster scampi edhe shrimp. Përshëndetje ju miqtë e mi, najna të dalë. Shijam. Ej, Sadiku, ku po shkan? It's gone, bro. Leka me co premtoj që as të kërkon vlog. Po, vëlla. Dhe ja ku jemi. Mujta mi rezistu. Hajde dhe. Hajde dhe. O qatë kam, ani që për noli. Ja, pore. Por, ja, pa, e. Hajde dhe fal. Edhe i të dhëvria vetë. Super beat. Pëlqen kjo beat.